Portugalia është aq e vogël sa futet në xhep. Megjithatë, pushtoi gjysmën e planetit. Ky vend i vogël kapet pas skajit perëndimor të Europës, i ngjeshur me Spanjës dhe Oqeanit të pafund Atlantik. Është fjalë për fjalë vendi ku mbaron Europa dhe fillon e panjohura. Dhe ja ku është çudia. Portugalia është vetëm sa madhësia e Indianës, por tetarët portugez u bën njerëzit e parë që lundruan rreth Afrikës, arritën në Indi dhe zbuluan Brazilin. Ky vend i vogël ndërtoi një perandori globale që shtrihej në 4 kontinente. Portugalia ka vetëm rreth 35.000 milje katrore, me vetëm 10 milion banor. Megjithatë, në një moment, ata kontrollonin territore 200 herë më të mëdha se vetja. Ja ku të shpërthen mendja. Kufijtë e Portugalisë nuk kanë lëvizur që nga viti 1297, mbi 700 vjet pa ndryshim, më të vjetrit në Europë. Ndërkohë, portugalishtja u bë një gjuhë globale. Vetëm Brazili ka 20 herë më shumë folës të portugalishtes se sa vetë Portugalia. Ata pushtuan botën me fjalë dhe anije. Vasco da Gama lundroi drejt Indis, Magellani e rrethoi globin, të gjithë portugez. I dhan botës pastelat e vezës, verën port dhe 50% të tapave të botës. Edhe tapa e shishes tënde të verës me shumë gjasa është portugeze. Dhe ja kulmi, Portugalia legalizoi të gjitha drograt në vitin 2001. Në vend të kaosit, varësia ra përgjysmë. Po tani, cilin vend tjetër të ta shpërthejë mendja?